Përshëndetje dhe mirë se erdhët në emisionin pa Rrotlla. Është një ndër misionet tona që në emisionin pa Rrotlla të sjellim sa më shumë art dhe kulturë, dhe sigurisht që një ndër debatet më të zakonshme ka të bëjë edhe me letërsinë. Ne sjellim shpesh debate mbi letërsinë, mbi librat, mbi autorët, dhe sot pikërisht për të folur mbi libra dhe mbi autorë të ndryshëm apo përpjekje të ndryshme të letërsisë kosovare, kam nderin të kem sërish në studio mbas shumë kohësh Reshat Sahitaj. Mirë se erdhe Reshat. Mirë se gjitha dhe ju falenderoj shumë për këtë emision që po bëni, e sidomos për kulturën, sepse ne në Kosovë jemi mësuar vetëm debate politike dhe është bërë monotone, mendoj. Ju falenderoj për ftesën. Në fakt, herën e fundit që ke qenë në studion e pa Rrotlla kemi folur për debat politik, po kësaj radhe do flasim për letërsinë, ajo fëmia jote tjetër që të flot ty brenda. Ti je profesuesi i Unionit të Shkrimtarëve të Kosovës dhe kritikëve shqiptar. Çka nuk kupton ky union në vetvete? Po në fakt Unioni i Shkrimtarëve dhe i kritikëve shqiptar përmbledh të gjitha, një pjesë të madhe, shumicën e shoqatave të shkrimtarëve në Maqedoni, Shqipëri, Malzi, Preshevë, në Kosovë, dhe ne kemi arritur që vitin e kaluar të bëjmë një farë lloj bashkimi të këtyre shoqatave dhe ta themelojmë pra këtë bashkim, sepse ju e dini se kudo se për shembull në Prishtinë janë disa asociacione kulturore, disa shoqata kulturore të shkrimtarëve, dhe mua kjo jo që më pengon, por në fakt duhet jemi me një zë të gjithë bashkarisht, edhe jam përpjekur që ta formojmë këtë union ku vitin e kaluar kemi mbajtur prezident. Këtë kemi bërë bashkimin e të gjitha shoqatave, e kjo ka një peshë për shkak se është shumë mirë që bëhen këto takimet ndër shqiptare, janë shumë të mira takimet që bëhen mes këto çmimet e këto menjohet që japin shqiptarët mes veti, mirë po ne kemi një objektiv tjetër, ne kemi një qëllim shumë më të lartë, më fisnik. Kjo është ajo arsye që e kemi krijuar këtë. Në vend ndoni të sillni të gjithë kritikët dhe shkrimtarët në një zë të vetëm. Ky është objektivi kryesor i juaj? Apo keni edhe objektive të tjera? Ky është objektivi kryesor, është që të jemi të gjithë, është e pamundur të bëhen të gjithë bashkë. Është problem, por një pjesë të madhe të këtyre kritikëve që kemi bashkë. Se Unioni i Shkrimtarëve është i vetmi asociacion në truhet shqiptare që vepron në truhet shqiptare, i vetmi asociacion kulturor i cili bën pjesë në rrjetin më të fuqishëm botëror, në rrjetin frankofon, ku ne jemi pjesë përbërëse e këtij asociacioni në Paris, me selin në Paris, ku unë jam nënkryetar i këtij asociacioni jashtë, domethënë, ku morën pjesë 54 shtete, tani para pak ditësh e kemi festuar 50 vjetorin e themelimit të Unionit të Shkrimtarëve, po mendoj të Paris, frankofon, edhe ne kemi marrë pjesë ku edhe një pjesë e madhe e Kosovës, Kosova edhe Shqipëria, se nuk kemi, kur flasim për letërsi, domethënë se kufit janë të ndarë artificialisht me forcë, ne në letërsinë unë jam duke përpjekur që mos ketë kufin mes letërsisë, sepse letërsia shqipe është edhe atje që bëhet në Tiranë, edhe këtu që zhvillohet në Kosovë, edhe në diasporë, dhe kudo që zhvillohet letërsia shqipe është letërsi shqipe, dhe nuk duhet ta bëjmë dallimin mes letrave shqipe. Pra ne kemi marrë pjesë në Paris dhe ku kam marrë pjesë edhe nga Shqipëria, edhe nga Presheva, edhe nga Malizi, edhe nga Kosova, pra nuk ekziston kufinin mes letërsisë shqipe, dhe ne jemi pjesë përbërëse e Unionit të Shkrimtarëve botëror, të rrjetit frankofon botëror, që është njëri ndër shoqatat më të fuqishme në botë, sepse këtu marrin pjesë prej 54 shtete, prej Anglisë, domthonë këtë janë profesorë të ndryshëm të Universitetit e Oxfordit, të Universitetit të Sorbonës, nënkryetare e këtij asociacioni është një profesoresh e Sorbonës. Pastaj janë njerëz të cilët janë të njohur edhe në letërsinë franceze, janë shumë të njohur. Pastaj kemi njerëz, kemi krijues të cilët kanë fituar vitin e kaluar në çmimin për poezi, me një përmbledhje poetike, ka fituar çmimin konkurs, që është një ndër çmimet më prestigjioze në Evropë. Pra Unioni i Shkrimtarëve ka këtë qëllim që letërsinë tonë ta bartë dhe ta përçojë edhe të lexuesit e huaj, edhe të lexuesit
Letërsia shqipe nuk është që është e panjohur te letërsia te lexuesit e huaj dhe sidomos në Francë është goxha aktive. Jeni ju, pastaj përmendim madhin Kalaren. Janë disa autorë të cilët tashmë e kanë prekur Francën, le të themi. Letërsia shqipiane është shumë pak e njohur, se ne kemi Besnik Mustafaj, Fatos Kongoli, janë Ismail Kadari dihet është e padiskutueshme, por janë një pakicë e vogël që kanë arritur të depërtojnë në Francë. Është është shumë pak kemi, edhe qëllimi ynë është që ne të depërtojmë edhe në Francë, jo vetëm Francë, por ne kemi kontakte edhe në Rusi, kemi kontakte edhe në Angli dhe në vende tjera, pra duhet që ne është me rëndësi sepse kultura është boshti kryesor i një populli, kultura është ambasadori më i mirë i një populli dhe ne jemi duke munduar, jemi duke përpjekur që përmes kulturës të depërtojnë edhe autorët tanë të depërtojnë në Francë, jo vetëm në Francë, por edhe në vende tjera ku ka mundësi me botua. Ne nuk kemi të kufizuar që vetëm autorët tanë, por edhe autorët e huaj ti sjellim në Kosovë dhe kjo është hera 7 si këtë vit në shtatore kemi herë në simpoziumi 7 ndërkombëtar ku marrin pjesë krijuesit më të njohur botëror të cilët vinë në Prishtinë dhe këto përsillen përmes drejt prezente përmes televizionit tonë në RTK-s. Po është sa më shumë që kemi kontakte, sa më shumë që kemi njerëz të huaj, kritik të huaj, Unioni është më shumë i përqendruar jo në poezi, jo me majt takime letrare poetike, me lezu poezi, por më shumë është i koncentruar në kritik letrare. Shembull, unë shkruaj, kemi revistën letrare në Paris, e cila është një revistë letrare, është e njohur atje në Paris, edhe unë e kam shkruar për thikën romanin Vuk Draškovićit, kam bërë një kritik disa faqe, kam kritikuar mënyrën stilin e tij në Vuk Draškovićit e tjera. Pra kjo Unioni Shqiptarëve edhe bashkarisht me grupin tonë që kemi në Paris, me selin tonë që kemi në Paris, kemi edhe revistën e cila pra edhe më shumë koncentrohemi në kritik, po ashtu në romane, me poezi shumë pak, poezi më pak, sepse orët letrare poetike tani më janë ju këtë i kaluar koha. Të kaluar koha që nga Jean-Paul Sartre e Knena, ato kanë kaluar, shumë pak mirën, edhe Evropa shumë pak mirët. Mirën në Meksikë, në tjera vende merret më tepër poezia, por në Francë, në Gjermani, vendet të zhvilluara ka kaluar. Nëse flasim për gjendjen e letërsisë në përgjithësi, ju duke i bërë edhe krahasimet që veç sa i thatë, ku qëndron letërsia shqipe krahasimisht me të botërore? Letërsia shqipe në fakt ne me marr holl, me bërë një krahasim mes letërsisë shqipe dhe letërsisë botërore, po zonë franceze, sepse kuptojmë franceze dihet se Franca është djepi i kulturës dhe një roman nëse botohet në Francë është botuar në djepin e kulturës botërore. Është i kërkuar gjithçka mendoj. Nuk kemi letërsia shqiptare, po mendoj si në Shqipëri, si këtu në Kosovë, si në vise të tjera, po za Maqedonia, Preshevë, nuk kemi larg nivelit e vlerësimeve të letërsisë botërore, nuk kemi larg, por ne problemin kryesor e kemi ne shqiptarët, e kemi problemin kryesor sepse gjuha shqipe jemi 6 milion që folin në Shqipëri, ose hajde 7 milion, hajde 10 milion. Nëse krahason me pjesën botërore. Problemi është se te ne nuk jemi të përkthyer, shumica e autorëve nuk janë të përkthyer, autor kemi romane të mira shqiptare, dhe se nuk janë të përkthyer në gjuhë të huaja, dhe derisa ti nuk je përkthyer, ti mundesh me qenë sa do e mirë, por derisa nuk je përkthyer në gjuhë të huaj, në gjuhë botërore, po zëm ose gjermanisht ose anglisht ose frangjisht, këto tri janë ato kryesore, ose spanjollisht, po zëm, por frangjisht sidomos, frangjisht, anglisht, atëherë ose në gjuhët e frankofonisë ose ato të Commonwealthit, edhe ti e përfshim pjesën më të madhe të botës. Atëherë mund të themi dhe mund të krenohemi. Tani kemi shumë pak autorë, kemi shumë pak autorë të cilët janë përkthyer në Paris. Na kemi Recep Qosa që u përkthye vdekja me vjen për syve të tillë, por u përkthye në kohën e sistemit 1976. Kohën e ish Jugosllavisë. Kohën e ish Jugosllavisë, është romani im, është romani i parë pas luftës që është përkthyer në Paris dhe në një shtëpi botuese serioze, në një shtëpi që është
e 4 e 5 në Paris, domethënë është një shtëpi tepër antologji, jo, apo? jo antologjia, roman për flas, për romanin tim, është një roman i im që është përkthyer, dhe që është vlerësuar nga kritikë të njohur, shamo si Helen Stafford, profesor doktor, është e kritikës, pastaj 2-3 vetë kanë shkruar pjavarra emrat aty, po janë kritik të njohur në Francë, një është në Angli, 2 janë në Francë që kanë shkruar për romanin tim. Por kjo kam përshtypjen që në trojet që fol se nuk kemi as edhe kritik të letërsisë. Ato To mirë filt po flas me pesh. Mirë ke, shumë mirë ke sepse të na kritika jone, jo që nuk kemi kritik, po kritika është imponuar nga nëse po zëm paguhet kritiku, atëherë ai shkruan mirë, edhe tash mirë po shkruajnë për gati për secilin roman, japi shpara, ai shkruan mirë, ai nuk është kritik, pastaj nuk ka kritik që vlerëson një vepër po zëm një roman apo një përmbledhje poetike, ato nuk janë, sepse kritikët tanë janë shpirtërisht të varfër, se nuk e shkruan asnjëri nuk e shkruan për çef. Shembull, kur shkruaj kritikat e mia po zëm për një vepër që lexoj, unë ka ndosë që nuk e njoh autorin edhe shkruaj një kritikë edhe e shkruaj as nuk paguhem, as nuk më thotë arvojami. Ashtu siç duhet të jetë edhe kritiku. Jam objektiv për kritikat që i kam shkruar deri tani, edhe mendoj që gjithmonë do të jem kritik i pa anshëm. Nuk mendoj që se ata kritik tani janë të anshëm, si në Tiranë, si në Prishtinë, si në vende tjera, kritik tani janë të anshëm sepse presin, sepse nuk paguhen. Popull i vogël, paga shumë e njohim gjithë njëri tjetrin edhe nuk duhem ta themi fjalën e keqe për shoqërinë. Po pavarësisht se nuk duhet ta themi, po duhet ta themi, shembull tash s'po marr, s'po citoj një roman, po është një autor shumë i njohur, edhe në Kosovë dhe në Shqipëri, është tepër i njohur një autor, edhe e kam lexuar romanin e tij, besoni që ai roman nuk vlen të lexohet as për shkolla fillore, pastaj sepse është çaq ka kontradita në mes fjalive. Mund ta thuash paktën titullin e romanit, jo autorin. Shembull, Rrotlla Reshat quhet romani. Rrotlla Reshat është një roman s'ka kurfar logjike, as kur gjë s'ka aty, janë tepër të egzageruar gjëra, sikurse filmat vizatimor, ato Goldorak, ato filmat vizatimor që bëhen. Pra nuk është roman që duhet, po tisha unë me vlerësua, ose kushdo tjetër nuk do ta lejonte një roman të tillë, po ajo është emër i njohur i tërësisë shqipe dhe mësohet në tërësinë tonë. Në shkollat tona, në universitet mësohet edhe romani edhe autori. Kjo nuk është rregull, sepse nuk kemi kritik që guxon me thënë fjalën e vet. Unë kam menduar dhe jam të menduar me shkruar bashkë për këtë edhe për disa romanet e tjera, me shkru një kritik për është bërë letërsia biznes. Është bërë, po është bërë. Sepse në fundet ai që do të botoj libër i paguan një pjesë të parave vetë në shtëpitë botuese dhe mbaroi historia. Mirë, po kjo nuk ka. Secili njeri që dëshiron mund bëhet nesër autor. Ne kemi secili sot kush ka parë po boton romane. Ajo është shumë mirë, është ajo një lloj demokracie shumë e mirë është. Edhe në Paris ashtu ndodh, shkruajnë, por ata mbesin shkrimtarë të lagjeve, edhe është një krenari, edhe ti je shkrimtar i lagjes sate, është një krenari në Paris. Edhe këtu, shembull, një pjesë e madhe shkruajnë, një pjesë e madhe atyre shkruajnë, por merre po ta marr një shembull, pse deri sot na nuk kemi një roman të mirë, po zëm për luftën për komandantin legjendar të Admiasharit. As nuk kemi një pjesë teatrale ç'është duhet, as nuk kemi një libër poetik ç'është duhet, as nuk kemi një roman për luftën e Admiasharit. 20 vjet kanë kaluar, ende nuk ka shkrimtar shqiptar që e shkruan një roman të mirë për luftën e Admiasharit. Unë s'po tha me bllata me ngrit, por me bën një roman. Sikur se merret ti po zëm Serbisha, më kemi disa romane që janë shkruar. Unë se pas unë jam të shkruar, unë e kam shkruar pak, kam shkruar, por unë kam shkruar për luftë, unë kam Jeta dy fish, është një ndër romanet më të mira pas tradhtisë se Kaptan Rasulit me vlerësim të regjipsionit, se jam të shkruar tash një libër tjetër, një roman tjetër, i cili po ashtu do të ketë 700 faqe, por Kosova nuk duhet, as Kosova, as Shqipëria nuk duhet të kufizohen me një individ apo me një shkrimtar. Ne kemi, janë shembull tash kur ti thosh
shkrimtar, kemi mbi 500 shkrimtar, 600 shkrimtar që ka Kosova, të cilët nuk kanë arrit ende me shkruan një poezi. A kemi vinë ka një poezi për Adem Jasharin, do 3-4 vjet, vetëm një poezi, një poezi të shkurt, se nuk kemi ende dram. Po ndoshta nga që historia është ende shumë televizive, po flitet shumë, dhe ende nuk ka arritur në ato suazat e uljes së shkrimit të frymëzimit. Jo, mendoj nuk është ashtu. Unë mendoj se ne duhet se 20 vjet kanë kaluar. 20 vjet kanë kaluar për domon pas që u kryi lufta, 20 vjet ka kaluar për familjen, për këtë Kosovën, domon këtë ato familje që janë masakruar e tjera, kanë kaluar një kohë gjatë, edhe ne ende nuk kemi një vepër që duhet. Ende nuk kemi as pra, është bërë për Adem Jasharin, ka bërë Milajimi, ka bërë Milajim Zeka një film dokumentar, i cili është bërë në vitin 1998, me kushtet e 1998, si imagjinoni, edhe tani ka ndryshuar situata, ai duhet të ripunohet, ai duhet të ketë materiale shtesë, me siguri ka Milajimi materiale shtesë, dhe kjo është një tjetër mirë, po Milajimi ka bërë edhe për Gjeven, edhe për Femil Ladrovcin, që është një dokumentar shumë i mirë, është një ndër dokumentarët më të mirë që e ka bërë domon Kosova deri më sot për luftën. Faleminderit shumë, sepse skenarista dy dokumentari jam unë, kështu që e marrë si kompliment personal. Këto ditët e fundit në Paris është promovuar, të kalojmë prapë te letërsia, është promovuar antologjia botërore e rrjetit frankofon. Në të kanë marrë pjesë 12 autorë shqiptar, shqipfolës, siç kam qefun të them. Është prezantuar poezia shqipe denjësisht në këtë antologji, apo ka tani po të pyes si kritik, jo si shtytës. Gjerme tani janë botuar disa antologji, domethënë shqiptarët kanë botuar domethënë antologji në anglisht, në francisht, në shumë gjuhë kanë botuar, madje edhe Kamos nëpër botë kanë botuar antologji, edhe deri me sot kur domethënë poezia shqipe nuk është prezantuar denjësisht, sepse unë kam biseduar shpeshherë me njerëz, sepse kemi kontakte me kritikët e gjitha vendeve të botës, edhe ata sepse thonë se nuk kemi, nëse që kjo është në antologji, atëherë s'pas ka letërsi në gjuhën shqipe, domethënë s'pas kemi na. Edhe unë domethënë kjo është bërë për vitin e kaluar, por si vjet është që tash në mars është botuar antologjia, ku përfshihen 12 autorë shqiptar, e unë jam kujdesur që në 12 autorë shqiptar të ketë vlera artistike, e jo ti qes shokët e mi, ti qes miqtë e mi, ti qes familjen teme. Domethënë ke luajtur rolin real të kritikut. Edhe unë jam munduar që kjo domethënë të jetë një antologji, domethënë antologjinë e kanë bërë ata në Francë, por unë në Kosovë, unë i kam mbledhur në Kosovë, Shqipëri, Malzi, edhe në Preshevë dhe Maqedoni, kam mbledhur autorë tanë, ka pas mbi 100 poetë të cilët kanë konkurruar për këtë antologji, kam gjatë vetëm 12 për tyre të cilët kanë poezi të mira, të mrekullueshme, të hatashme, edhe tani kur ishte promovimi në Paris ishte promovimi, edhe ata kanë vetëm arnitur, pastaj shkruan edhe gazeta atyre, ne kemi në televizën tonë, shkruan për këtë antologji dhe për shumicën e shqiptarëve të cilët kanë marrë pjesë. Cilët autorë shqiptarë keni zgjedhur? Po, autor shqiptar ka Kalosh Çeliku, është Adem Gjeladini prej Maqedonisë, Çirim Hoxha nga Shqipëria, Aslan Qyqala nga Kosova, Yahya Luka nga Kosova, Behare Sahitaj. Behare Reshat Sahitaj nga Kosova. Janë 12 autorë të cilët nuk i di për me emrat e tyre të gjithë, por janë 12 autorë të cilët kanë poezi të hatashme, edhe me këtë mendoj se është prezantuar është bërë domethënë është prezantuar Kosova, Shqipëria, fakt letërsia shqipe është prezantuar në mënyrë dinjitoze, megjithëse normal është se na ka shqiptarë një përfshim se kemi 1000-2000 shkrimtarë në gjitha trojet, mirë po të paktën një pjesë e tyre është përfshirë, dhe ata që janë përfshirë kanë vlera vërtet artistike, kanë vlera domethënë poezitë e tyre kanë vlera që i vlerësohen, që i kanë vlerësuar edhe të hujtë, sepse unë kam bërë seleksionimin, mirë po pastaj është nënshtruar një komisioni tjetër atje, edhe kështu që mendojmë se është bërë
një antologji e shumë e mirë, sepse kemi në mesin e këtyne janë shumë shtete që marrin pjesë, edhe është Kosova, po Kosova është prezentuar më shumë se Jo vetëm gjithë Kosova, shtetet po edhe Shqipëria dhe Po Maqedonia, do të thotë Shqipëria, Maqedonia, gjithë letërsia shqiptarët. shqipe prandaj është prezantuar më shumë se sa letërsi tjera, madje më shumë se ajo franceze. Domthonë kemi autor më shumë se sa francezë që kanë. Ata kanë bërë pak për se çmojnë, domthonë të gjithë ata shumica prej tyre vinë në Kosovë dhe çmojnë Kosovën, e çmojnë letërsinë tonë. Edhe me këtë dua të them se pra kemi letërsi, Kosova ka letërsi që zhvillon Shqipëria, domthonë Shqipëria edhe Kosova, këtë troje shqiptare, domthonë kemi letërsi që mund të krahasohen me letërsinë evropiane. Që është absolutisht shumë e rëndësishme dhe mirë. Është në një farë mënyrë edhe lloji ambasadori, siç e përmendë pak më herët. Në qershor të këtij viti, juve në Paris do bëni 2 promovime. Do promovoni romanin tuaj. Së pari do promovoni edhe një përmbledhje me poezi të Lan Qyçallës. Do jenë këto të dyja në shtëpinë Harmatan apo do jenë ndara, si keni menduar këtë promovime? Në fakt qershori është një festival i poezisë në këtë Francën, në çdo qytet Francës. Mirë, po shtëpia botuese Harmatan, që ka botuar librin tim, romanin tim dhe përmbledhjen poetike të Lan Qyçallës, që janë këtu. Këto ka vendos që me 7 qershor në orën 19 në librarinë Harmatan të bëhet promovimi, sepse atje nuk i bëjmë në Paris, domthonë të bëhet promovimi i këtyre 2 veprave të Lan Qyçallës edhe të romanit Lambyskat Gracka që vjen në gjuhën shqipe. Edhe gjatë atij festivalit, pra ne e shfrytëzojmë rastin se edhe ne nënshkruajmë se shitet, libri shitet atje. Po, edhe bëni autografet e radhës. Ato nënshkrimet që i bëjmë për lexuesit që vinë aty. Kështu që ata kanë vendosur, është shtëpia botuese Harmatan, është një shtëpi botuese që sa shumë më herët është prestigjioze. Edhe kjo është një ka rëndësi të madhe sepse për herë të parë po dalin 2 vepra pas luftës që botohen atje në këtë shtëpi botuese, ku ne kemi projekte tjera, projekte tashme që tani ta shohim si do të zhvillohet, mirë po për me qenë e suksesshme ne duhet të kemi edhe përkrahjen. Për tani kemi përkrahjen e Ministrisë së Kulturës, se në shfrytëzoj rastin ta falenderoj, sepse për këtë promovim Ministria e Kulturës na ka dhënë një shumë simbolike për shkuar në Paris dhe për ta bërë promovimin e këtyre 2 veprave. Pra janë 2 vepra që do të promovohen. Jemi tash jam në atë farë kulmin e organizimit, sepse du me pas këtë gazetar atje, këtë televizion. Që promovimi tjetë sa me mirë. Që promovimi tjetë dinitozë atjetë edhe promovimi. Duhet, po për këtë duhet në ndihmoj shembull ambasada e Kosovës që ekziston, që është atje në Paris. Nuk e di sa ndihmon, nuk e di ambasada, por duhet që ambasada t'i kërkoni ndihmë. Po ne kemi shkruar një letër ambasadës, normalisht Ministria e Kulturës duhet t'i kërkojë, duhet t'i bëj kërkesë ambasadës, sepse ambasada pastaj ka mundësi të tjera. Ambasada ka mundësi të tjera, që mund mi ftesat mi u dërguar gazetarëve, gazetarëve atje të Parisit, televizionët të ndryshme të Parisit. Mirë po unë do të shfrytëzoj edhe relacionet e mia private, se kam mjaft shok atje, të cilët shpresoj që ata do të shfrytëzoni edhe neve, në rast se keni nevojë, ne jemi gjithmonë për promovimin e letërsisë. Në këto dy promovime që do bëhen, romani juaj për çka flet konkretisht? Romani im është një roman që flet për një vajzë e cila një grua në fakt, një grua 27 vjeçare, në fakt Donika quhet, edhe kësaj ja marrin policia serbe, ja marrin burrin 1999 atë kohën kur i marrin, domethënë i shpërngulin shqiptarët, i vrasin shqiptarët, masakrojnë shqiptarët. Fati i Donikës, e cila mbetet pa burr dhe është duke kërkuar burrin e zhdukur. Është në kërkim të burrit të saj të zhdukur, pastaj kësaj i shfaqen probleme prej shqiptarëve, probleme prej serbëve, probleme prej organizatave të ndryshme, se kemi në këto organizatorë që kanë ardhur prej botës, edhe dikush mundohet me ndihmu kësaj Donikës, dikush mundohet me ndihmu për interes. Është një roman për fatin e Donikës, e cila
e cilat ka me pa burr, se burrin ja kanë rështu, e kanë marrë policia se e kanë vra, nuk dihet aty ja kanë vra, se kanë vra, po është një ngjarje reale, një ngjarje që unë jam inspiruar nga një ngjarje reale, cila ka ndodhur fakte dhe njolla atë gruan, e cila është ende në kërkim burrit vetë, ende së në ka gjithë burrin, pra është një roman i flet për të zhdukurit, që është romani i parë për këtë temë. Të njëjtën pyetje kam edhe për poezitë e Lan Çuçallës. Çfarë tematikash rrahin ato? Tematika e Lan Çuçallës është tematikë e dashurisë, normalisht këtë është tjetër gjë nga romani. Tjetër është nga romani, sepse atina e ka vdek gruaja dhe ai tash i ka kushtuar poezi gruas të vet, se i ka vdek gruaja para disa vitesh, jo shumë, po para 3-4 vitesh, edhe tash ai muza atina është, domethënë ja kushton poezi gruas, por janë poezi shumë të mira, të cilat edhe shtëpia botuese pastaj pasi e ka lexuar, pasi ka pa dhe ka vendosur të botojë atë poezi, se Lan Çuçalla është një poet i mirë, edhe kështu që të dyja domethënë ai flet për dashurinë e gruas vetë, natyrisht për dashurinë. Kurse unë flas për të zhdukurit, për luftën, për problemet e ndryshme që kanë ndodhur në Kosovë, për grupet mafioze, sepse ka grupe mafioze të se dëshirojnë ta marrin këtë donikën, e tjera. Domethënë kjo është një roman që trajton fatin e një femre pa burr. Do mbetemi pak te tema e dashurisë. Së shpejti Unioni i shkrimtarëve dhe kritikëve shqiptar ka vendosur të bëjë një përmbledhje për 30 tregimesh dashurie me autorë shqiptar, sërish në shtëpinë botuese Harmatan. Nga ju erdhi kjo ide? Pse pikërisht tregimet dashurie? Deri tani folet pse jo për luftën, roman, novela, vetëm një poezi e kemi, ama si Union ke vendosur të shkosh me tregimet dashurisë? Është se di, unë kam punuar shumë për Kosovën, kam punuar për këshillimin e Kosovës, kam punuar tonë jetë më shumë bashku për Kosovë, për luftë, për krejt. Edhe gjatë bisedat mia me shokët e mi që kanë Paris, edhe me grupin tonë që kemi atje në Paris, me kritik tjerë, gjatë bisedat është ta bëjmë se letërsia shqiptare nuk njihet fort, thash, po kam qefune që disa autorë mi pru atje. Edhe në mesin e tyre thash do të ketë mirë, do të ketë më të mirë, pak më të mirë. Edhe bëjmë një temë, ata edhe i thash bëjmë për dashurinë. Ata u mahnitën me ne, as i thash për dashurinë, se ata dinë edhe mendimin tim se për luftën sana, po i thash për dashurinë diçka. Po pikërisht edhe mua prandaj më lindi që deri tani folëm se jo për luftën, ama ata u shqetësuan kur i thash për dashurinë, diçush ju ardh u habitën edhe ata u habitën me mua. Atë pyetën a jeti Reshati? Ti po propozojsh, thash unë po propozoj, thash se dashuria është ndaj ajo, jo dashuria ndaj. Po dashuria është një temë universale që depërton kudo dhe për mua është më interesant shembull me shkuar një tregimi, se masaroni se tash ku të botohen të 30 tregime, 30 autor, është lexohen për lexuesve ndryshme, shembull kiti edhe në Shqipëri kur u bë ky filmi Parullat, gjatë ka qenë një tregim, ai tregimi pastaj ka lexuar një shokë im, një Filip Prëquhet, punon në kinema, është në kulturë atje, ka qenë ministri i kulturës për Bruxelles, edhe ka lexuar çat tregimi, pastaj një tjetër ka lexuar dhe filmi Parullat është bërë filmi Parullat për një tregimi që është botuar në Paris. Domthonë edhe tash në mesin e këtyre 30 tregime që kemi, nuk është dy që diku i lind ideja që ta banë film ose ta banë të shkapë diçka banë, por është me rëndësi është që ne të depërtojmë të lexuesi francez me 30 tregime të dashurisë, që e shtojmë me simpatinë, pra se mos harroj se tregime dashurisë, unë kam një tregim dashurisë kur një djalë është në luftë, shkon edhe gruan e tij, dashnoren e tij ja dhunojnë serbët, mirë, po tash ajo gruaja e kallzon tina, edhe ky djali e merr, domethënë pra përsëri ja falet, nëse së fundi çfarë fai asaj femrës, ajo nuk quhet falje, ajo quhet pranimi i fatkeqësisë. Po është një tregim shumë i mirë që e kam botuar mot, e kam botuar këto, po këto tash jam duke përkthyer për në këto 30 tregime të dashurisë. Pra tregimet të dashurisë, masave është një temë shumë e mirë, temë universale, temë e cila ama ti edhe dashurinë pa lidh pak me luftë nuk mundesh apo? Po, unë personalisht po. Ti personalisht po flas. Tjertë, se unë i kam lexuar të gjitha, kanë mbi 200 tregime me pa disa shka shkruajnë çfarë dashuri e bën, është pa imagjinueshme, ka dashuri
për patën, nësë isha kanë bondo, adi po i kam hek për aty, adi si i kam Pikërisht kjo ishte pyetja ime radhës, domethënë si ke filluar për zgjedhjen ta bësh, çfarë cilësie tregimesh të ardhur deri tani? Po kanë shumë tregime, ka shumë tregime të mira, po ka tregime shumë banale, shumë pa lidhje, ka tregime që është vështirë aty njëri mi imagjinu shembull të flajt, bjen gjumë me patën. Pata kuqe bjen gjumë me patën e pata është nuk mundesh me adaptua, me ranë gjumë, me mosën bjen diqysh njeri, ama me patën s'puj se ajo ik. E këtë pastaj vjen në Rrotlla, ja konfiskon patën e kjo janis me kajt e tjera. Kjo është njëri për tregime që nuk shkon, është i mirë për shqiptar, por nuk është i mirë për Megjithatë ka simbolikën brenda. Po, e ka, s'jam kundër atij tregimit, po për Paris që jam me votu për lezuesit frankofonë, është pak ma problem me kuptu këto. Ndoshta marrja e simbolikës patës, dashurisë nga Enver Hoxha, ajo është thelbi i tregimit. Megjithatë kjo është mendimi im. Jo mendim kritik. Unë nuk jam kritike letrare. Unë kam bërë një seleksionim, disa i kam pranuar, domthonë disa një pjesë të madhe. Keni bërë juve një thirrje publike për këtë përmbledhje? Kam bërë thirrje publike, kam bërë po ka qenë konkurs, ka qenë para vitit të ri, bile se unë këtë projekt e kam qyshmotje kam, edhe ka qenë një konkurs që me sjallë sa ma shumë njerëz, unë më intereson sa ma shumë me pas njerëz të ri, domethënë krijues të ri, student të ri, njerëz nuk për gjenerata e rese, po du me ngrit një Ismail Kadari, me dal një Ismail Kadari, po du me dal një Recep Qos, po du me dal dikush i një orë në këtë botën tonë shqiptare, qoftë Shqipëri, qoftë në Kosovë. Jo të mbeten po në një të temra dhe të plaket letërsie. Ne kemi talent të ri, por fati tyre që tash me këto tregime, shembull, i buzëqesh fati dikujt, nuk e dim. Po nëse shkruajnë mirë. Kjo është unë prioritet për jap gjeneratës së re, pa e mohuar gjeneratën e vjetër, pa e nashkaluar gjeneratën e vjetër, moshën e vjetër. Edhe ata do të jenë pjesë e këtyre 30 tregimeve. Do të jenë në kërkim të xhevahireve. Po, unë jam kërkim me gjetë një xhevahir, do ta gjem një kadaldore, ta gjem një. Shpresoj që dikush do të del, një shqiptar do të del, se nëse i pëlqen tregimi, pastaj unë botua në fajar, unë me botua, se me një tregim dihet pastaj, talenti i shkrimtarit, me një tregim e dinë, pastaj ku ta bash harmonin, shkojsh në Albin Michel, shkojsh fajar, shkojsh ku dush pastaj. Se njëherë me hap derën, kjo është hera parë, hera parë që unë jam duke e hapur dyert të gjithë shkrimtarëve, të gjithë krijuesve shqiptarë, me pa veten ku janë, edhe me pa veten me hapin dyert e Evropës, dyert e djepit kulturës evropiane në Paris, po bëto njëherë me antologjin, tani me 30 tregime, pastaj jam në projekte kemi edhe me botu edhe një libër, një roman, një shkrimtarit tonë, një roman shumë i mirë është, edhe vepra tjera poetike, kemi hapur dyert edhe kemi mundësi nëse kemi përkthyese, problemi kemi të përkthyes shumë të përkthyese, sepse përkthyesi do të paguë, autorët nuk kanë parë. Kërkush nuk punon falas, as në art, as në kulturë. Këtë lloj përmbledhje me 30 tregime, a doni ta bëni të përsëritur, domethënë ti po thua, po i hap derën shkrimtarëve të ri. A do e mbash këtë derë hapur vit mbas viti, apo si e ke menduar në projektet e tua? Jo, kjo është një herë bëhet, edhe pastaj ky si vjet bëhet në 10 orë, botohet në 10 orë të këtij viti botohet, bëhet promovimi. Tash nëse Ministria e Kulturës na animon edhe për me shku në promovim, do të kisha pas që me bën një mënyrë spektakolare promovimin në Paris, me marr 30 autorë shqiptar për këtë vit me shku në Paris me bën promovimin. Me diçka hatashme, por tash mbaret për Ministrisë e Kulturës, mbaret edhe prej fondeve në dispozicion. Po, mbaret prej fondeve që kemi, por kjo nuk vazhdon, por vazhdojnë pastaj dyert hapur rrin për roman, dyert hapur rrin për mbledhje poetike, dyert hapur rrin, domthonë kemi mjaft botime me botu në Francë, jo vetëm Francë, mos harroni se kemi tani është një libër i Behar Reçepit, është duke përkthyer për Moskë, dhe do të botohet vitin, ose këtë vit, ose vitin në fillim vitit tjetër, botohet një roman i Beharës në Moskë, një tjetër botohet në Portugali. Ne kemi në shtëpitë botuese, kemi një farë lloj marrëveshje
që ata na botojnë neve, ne I botojmë ata, dhe kështu që Lutësisë Shqipe ju hapen domon dyert me dalë jashtë botës, sepse ne jemi të mbyllur, ne po kënaqemi me majtë një orë letrar në Prishtinë ose me majtë një orë letrar pikë në Tiranë. Por tani po majmë Paris, po majmë Portogali, po majmë Greqi, se unë kam marrë pjesë, unë edhe ekipi im kam marrë pjesë shpesh në Greqi, kam marrë pjesë në Rusi, kemi shkuar, ne kemi njerëz në Rusi që janë kritik më të njohur të botës, janë kritik më të njohur, është Ana Polosina është një ndër kritikët më të njohur në botë për Tolstojin, ekspertë e Tolstojin, edhe unë kam qenë atje në Rusi, domthonë kam qenë në ato sene, shkruaj për ata. Megjithatë, edhe kur keni pasur organizime në Kosovë, ju keni sjellë prurje edhe nga jashtë, nuk është që keni marrë vetëm mes shqiptarëve. Shqiptarë të ndryshëm të huaj kanë marrë. Kjo traditë është duke vazhduar, se mua shembull tash nuk më interesojnë shqiptarët nga diaspora, mi pro këtu, po më interesojnë profesorë të ndryshëm, profesor kritik të njohur botëror me ardh këtu. Me ardh botës më ardh, se shqiptarët e Kosovës, ne kemi këtu të Shqipërisë, të diasporës, ne dim njëri tjetrin, edhe ata vinë, është krejt normal, edhe ata vinë, por është me rëndësi që me ardh të tjerë, edhe besoni që adipe që ka poet që ka shkruar për Prishtinën, habitën një kornër njeri kur I sheh çfarë poezi ka shkruar për të zhdukurit dhe poetë franceze kur I kanë pati, se përpara kanë qenë të konvendi këtu, fotografitë për plot kështu ata të emrat e fotografitë të zhdukurve, edhe ata kur I kallëzojshim në Shkajan, kanë shkruar poezi, edhe janë poezi të atashme që kanë shkruar për Prishtinën. Kjo mjafton, se tash na po mburremi shembull për Bajronin, kur Lord Bajroni ka qenë dali pas të Belena dhe tjera. Por na sot I kemi Lord Bajronat plot, ne kemi krijuar, domthonë që Unioni Shqiptar kemi krijuar Lord Bajrona në Portogali, në Spanjë, në Francë, në Moskë, në Greqi, këtë botën kemi krijuar Lord Bajrona, të se shkruajnë për neve për Kosovën. Në fakt edhe kjo është rëndësia e këtyre takimeve, që ata Kosova ta ketë një derë të hapur atë. Në fakt që është në rëndësi atyre është sepse ata po vinë Kosovë, po shohin Kosovën, po mahniten me Kosovën, po mahniten edhe me literacinë tonë, jo po mahniten, më tërnu më thonë, po s'jemi larg këtyre, funit aty po shohin edhe ata që edhe na. Është një realitet ndryshe nga në media. Se ndryshe mos harroni se Serbia është duke bërë një përballon tjetër për neve shqiptarët, janë 4-50 vetë shqiptarë që rrinë natën në Parlamentin Evropian edhe shkrimtare, gazetare, çdo gjë kanë ata që flasin kundër neve, në çdo aspekt flasin kundër neve, sa për letërsi, ata kemi në letërsi, mirë por ne tani me këto shembull, me këto dy botime që janë botash, për Masaro se përpara janë botuar Gani Qafolli, I cili tani ka vdekur, se edhe Ganieni kemi botuar atje, Ari Podimi po ashtu I cili tani ka vdekur, kemi botuar në Greqi. Që një libër Harta e Krisu që ka botu Gani Ali Podimja, sa kemi qenë pastaj në Paris është botu Ali Podimja, po ashtu mendimin e Unionit dhe me mendimin e Ministrisë punët jashtme, po Ministrinë e Kulturës të Belgjikës, I cili ka financuar librin e Ali Podimjes. Pra ne jemi duke bërë punë që 15 vite jemi duke bërë kjo, kemi elaboruar një kohë, kemi hapur, kemi trasuar rrugën për këtë punë. Por tash ne mbaremi gjithmonë prej kushteve materiale, sepse më animua po zonë Ministria e Integrimit, Ministria e Kulturës, ne mund me bëra shumë atë për punë, mos harrojmë Kosovën po tani po japim për sport, shumë mirë që japim për sport. Sepse në fakt këngëtarët dhe sportistat janë ambasadorët të real deri tani të Kosovës. Mirë po edhe këto janë, edhe duhet me ndihmua, duhet me dhënë më tepër rëndësi, duhet me dhënë bile pak më tepër rëndësi edhe që këtyre takimeve internacionale, që mos harro se në 2016 edhe në moshin Unioni Shqiptarëve ka propozuar për çmimin Nobel, është I vetmi shqiptar që propozuar domosdoshmë nga shqiptarët, nga Unioni Shqiptarëve. E rregullove, I vetmi shqiptar I propozuar nga shqiptarët, sepse kemi edhe Kataren që nuk është propozuar. Kataren është propozuar nga francezë, propozuar nga tjerë, Kataren është propozuar nga Tirana, asnjëherë, as sot. Përkundrazi, për Kataren kanë shkruar letra anonime, pse nuk duhet ja japin Nobelin e paqes? E përmendë disa herë në çështjen e promovimit. Ku qëndron Unioni me promovimin e punës vet, përveç atyre shpalljeve që bëni, për thirrjeve që bëni për tregime, që shumë jeni pak vizualisht të dukshëm nëpër media. Po nëpër media jemi më pak, megjithatë nuk jemi fort pak se televizioni, për shembull
Të gjitha televizionet i japin ato takimet tona ku t'i bëjmë letrare këtu mbrana në Kosovë. Njërë në I vit. japin, po një herë në vit, një herë, dy herë në vit, ajo nuk është mjaftueshme. Nuk flitet për shembull Kurse për tash- librat që folëm sot, nuk flitet për shembull për punën që bëni në për takime të ndryshme. Këto janë pak më të lëna ambasadore. Mos t'ju thresim në ndonjë emision kështu s'do i dinte njëri. Jo, kjo është një problem se e keni pa ju para pak ditë u promovu një libër në Beograd, të gjitha portalet, të gjitha mediat u promovu librin në Beograd. Po unë në Beograd bashkoj me qëtë librin të unë jaftofi Beograd dhe me qëtë libër që botu në Paris, se funi janë botu në Paris, funit janë kritik njohër botëror, botës, Helen Stafford dhe botës është edhe ka shkruar superlativ për romanin tim. Plus tjetër ka shkruar, 3 vetë kanë shkruar superlativ për romanin tim, po Beogradit jaftofi me qëtë romanën me shkruar. Edhe ta shqiptarët vëlla flasin për promovimet që bëhen në Beograd, edhe thojnë shumë mirë që shka foli Beogradi për atë roman, po flasin për mu, shka foli Parisi për mua, ose për mu, ose për Aslanin, ose për tjetën që bëhen në vepët tona që përkthehen në Paris. E kjo është ndokët na kemi një farëlloj kompleksit të inferioritetit popullit shqiptar, se gjithmonë kemi qef nëse Beogradit nëse armiku na lavdëron, atëherë kemi punën të mirë. E kemi punën mirë, qështu e kemi na shqiptarët. E kjo është gabimi më i madh, se mos harroni se 12 shqiptar, imagjino 12 shqiptar për herë të parë në histori janë promovuar në Paris tash, se s'ka tani sa jemi këtu nga Parisi. 12 autor të viseve shqiptare, 12 shkrimtar njohur shqiptar janë promovuar në Paris, asnjë gazetë kushdo hiç. Romani jam i botuar në Paris, flasin jashtë, asnjë gazetë, asnjë portal hiç kushdo. As tanë gjyqallës tani që është botuar, kushdo. Apo të ishim botuar në Beograd, këtë televizionet. Do kishin kërcit mediat. Kishim pas vakt me dhënë edhe përgjigje intervista atyre. Kjo është një dobësi e shqiptarëve, sepse ne shqiptarët kemi qef të na lëvdëroj armiku, është Beogradi. Unë s'di, se njohë ka në Beograd, se do të kisha shku në Beograd me bërë një promovim. Nuk është kur vonë me janis me njoftë dikant edhe me promovu ndoshta. Cila është puna apo projekti i radhës që ju e keni parashikuar si Union? Projekti i radhës është në shtator, në fund shtatorit e kemi si muzeumin e shtatë ndërkombëtar, ku morën pjesë, një pjesë e madhe, si vjen të ketë shumë më shumë, sepse jam bashkëpunim me komunën e Pejës edhe Ministria e Kulturës e ka përkrahur projektin, edhe Peja pjesërisht do ta përkrahë, sot kemi biseduar në telefon me ta, edhe do të kemi një simpozium ndërkombëtar ku tema e këtij simpoziumi është imoraliteti në tekstet e këngëve. Shumë interesante. Edhe se kemi shumë tekstet të cilat janë imorale, të cilat edukojnë në një keq, jo vetëm në shqiptar, por kemi edhe në Paris, edhe në Angli, edhe në këtë botën, domethënë ka tekste të mrapshta, tekste që nuk janë edukative, tekste imorale. Po flasim për tekstet e kohëve të fundit, pra. Po tekstet e kohëve të fundit, po edhe kohëve të mëhershme. Për shembull, ti keni një tekst për mëne po të përbej pashpërëndin shamë, është një këngë e moqëm, një këngë e vjetër, është i rritna me te, mirë pa është imorale, ajo është një farë incesti që krijohet në ta. është një tekst që 100 vjetë para kia, 50 vjetë nuk njëse o bo. Sepse kur këndohet kërkush nuk i vëmendje të veçanta asaj pjese. Kjo është tema e ashme, ku do të marrën pjesë një numër i madh kritikës të njohur, të që gjatë atij mbajtjes së simpoziumit gjithmonë kemi traditë që ta përkthejmë një vepër të huaj, i cili promovohet po ashtu, një vepër huaj atyre, promovohet të na, sepse kur ne promovojmë veprat e tyre, ata i promovojnë veprat tona, e kjo është e radhës në shtator, edhe shpresoj që do të kemi një farë mirë kuptimi me komunën e Pejës, deri sot kena pas, por inshallah kemi edhe antarë deri në shtator. Deri në shtator. Që ta kryeni me sa më sukses. Përveç këtij promovimi, diçka tjetër në lidhje me letërsinë, me librat? Po me librat, në fakt, gjithmonë jam në kërkim të autorëve dhe që me butu jashtë, se qëllimi edhe në fillim thash se
se ne duhet të promovojmë jashtë letërsinë tonë. Letërsia jonë duhet të shkojë jashtë, pa ja na shkaluar edhe këto takimet e brendshëm, se edhe këtu duhet, sepse njerëzit jetojnë me poezi, jetojnë me letërsi, domthonë edhe do të kemi edhe takimet e brendshme, sepse edhe takimet e brendshme janë me rëndësi, më na shkojnë në shembull Shkup, shkojnë në Tiranë, kemi shkuar në Shkodër, kemi shkuar në Provradec, kemi shkuar në shkojmë në gjitha pjesë e territoreve tona, mbajmë takime letrare, që javën para pak kohë e kemi mbajtur edhe shembull, e kemi mbajtur Akademia e Çmimeve, se për çdo vit ne e bëjmë Akademinë e Çmimeve dhe japim ceremonia ndarjes së çmimeve, shpërblimeve për romanin më të mirë, për poezitë, për mbledhjen poetike më të mirë, për librin historik më të mirë, për librin shkencor më të mirë, edhe për kontribut që ka dhënë, kontribut jetësor atje, domethënë kemi çdo vit e bëjmë këtë, si vjet e kena marrë, po ashtu si ta marrim edhe vitin tjetër. Domethënë kemi edhe takime të brendshme, domethënë ndër shqiptarët, të cilat kanë po ashtu vlerë, sepse duke mbajtur këto takime, ne zbulojmë talentet të ri, ne zbulojmë edhe e mbajmë gjallë letërsinë diamantet, tonë. ata xhivahirët që po na mungojnë kaq shumë. Ta ka diçka për cilën nuk të kam pyetur dhe që do ta potencosh në lidhje me letërsinë, me librin, me kulturën? S'kem më thënë hiç, boll është. Besoj se kemi përmbledhur dëshirat. Veç e teprojna. Veç e teprojna dhe mërzisim atë që na shikon. Unë falenderoj shumë që ishe, shpresoj të vish sërish dhe Rrotlla e ke një partner shumë të rëndësishëm në promovimin e punës Unionit të Shkrimtarëve dhe Kritikëve Shqiptar. Na konsidero si partner në promovimin tënd. Faleminderit. Dhe shpresoj që të vish sërish me të tjera arisi, me tjera, pse jo dhe çmime, apo edhe realizimet ndryshme të punës që ju po e bëni bashkë si ekip. Faleminderit shumë emisionin për Rrotlla, se vërtet i bën ndihmon letërsisë. Unë e thashë në fillim të emisionit, është një ndër misionet tona, sa më shumë kulturë, sa më shumë letërsi për këtë popull shumë të lodhur edhe nga lufta. Të nderuar teleshikues, unë ju falenderoj shumë që ishit me ne. Bashkë takim javën e ardhshme sërish në valët e radio televizionit të Kosovës, në toksore dhe në satelitar. Tung!